Hej njerës edhe njësi një orë në kanalin tonë. Unë jam Florenti edhe kjo është gruaja më e bukur në botë, gruaja ime, Laurentina. Sot e kemi menuar pet një send special për juve. Ka do të thash të pak? Kemi bërë një challenge. Ama ajo challenge do me po ka shumë detyra. Njëna është vetëm ditë fjalë, sikur atëherë. E dyta është kush më mirë, kush më të më mirë. Edhe kena do me thonë në... Qësh me thonë? Në pjesë e kena, qina... Ne bën shumë zor me ful, me pi edhe gjithçka. Kështu që kemi po që thash. Me shtu këna e bosë challenge. Këtu jam me drejt mjeku i dhëmve që i përdur. Edhe du të mishti, të më thonë tashti në gojë. Ta hop gojën edhe nuk merat vesh fjolla që e thu. Unë e du me fillu, këmë i bo 4 fjoll. E masë që ti bojnë 4 fjoll se 4 fjallur. Ta ne kotina rrenin edhe kush ti fiton ma shumë pik, fiton që challenge. Kështu që e një kërëni të ashtë kate fjallë, në këtë dhja ngërëton i najsen, ama... Sa interesant po kishë, amë bust! Po kishë, hërru se në rëndi dhe, shumë halibje. A i gati? Po. A i gati, asë këqerë. Po këqerë. Le hërësh. Le hërësh. Le përësh? Shërë hapë të të shumë. Në me! Oh, po, ato ke. Po dat. Mes kash më. Okej. Dente. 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 Ja, kuin shumë let. Okej. Kom me fitus. Atë re, ja. Met me vetë. I don't know. Përse ta s'po koptaj? Nga të resha Elizabeth? Bet resha Elizabeth? Ja. Se ki dit? Jo. Oke. Ta në thonë një se ki dit e tash? Një. Nga të resha Elizabeth? Nga të resha Anglis? Nese. Hajde është dojna. Në shtina është të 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 Prishtina o shqeteti ma mirë në botë. Prishtina, se të nga i përërke në në natë. Të shëfira gëjë! Po. Prishtina, se të nga i përërke në natë. Ma i bukri në botë. E ki ditë. Do me thonë, zdi, om këni kuptu porë qa fulla, qa s'fulla. Tine ka ditë tri fjallori ka ditë. Shumë. Vesh një s'ka mujtë me ditë në bretresha Elizabeth. Po ta është të këqyrën ti në qysh po bëa? Po. Afroni, që... Apet... Vëndësot, këku! Po të të ka një... A një vëndo këtë nga ka shë dërgë nëse ti? Po më dërgë të dhe mu. Dë ta është në nësi. O, guni! O, të të ta e kesh! A po të ta e kesh, po... Dë që... Ka daj se për shkim gojen, hajde, nësë që sa ma i shpejt. O nja nja, tina kërëshurë, a i e më trejtë. Sa për t'alit. Se shumë e kjesh. O nja më e tina. Kërës, burë më i mirin, burë të rejtë. Shkime gojen. Kuku. Ča, dan se ti mamo je vok. Ča, pa ti mamo je vok sada? Ča, di, ale kiša je kolaj. Moskjer se pravim. Njad, zaš me taš? Po me fritu isto. Angi, že ova šešem hova horn he. Ati kisha moqesh tu me pa po pojnë. Se më këtanë! Se më të këptajnë! O! O, hësë, o, hësë! Jo, s'kisha moqesh tu, më këshë tutë. Se?
Pse, ty pse. Czy to jest on? Próbuję na tą pse. Pse? Pse. En dit is voor zijn molen. Ze ben wat korrit en dan is mijn voor. Pse, zie je niet van wie wat niet. Champagne voor de ogen. Champagne voor de ogen. En ik kan nog een vijara. Drei kanten. De trette drie dit. Bo, jestem mój met morse rias. Ja, dat is een rare. Nee. A kdo by šlo že? Jdete? No tak, já musím mát. O, škětko, já. A kým k zubošku pošem jdete na hotel. A ty to. Jenom katlut na čekáte jepe. Kata nejak na si dnej tlut. Hon är. Aha. Och ni har kanske kan. Men det är. Är det gott? Åh. Jag måste ner hit då. Nej, vad är det så stökigt? Jag ska gå ner. Vad så stökigt? Nej. Det är så stökigt. Schön. Så gott jag inte ser. Es gas. Tack. A on dělá něj, víš, že to je? Na kadí, a co už ty taky ješ? Co ti ty já? No kam to non? No kam, co se? Excuse. Gotcha. Gotcha. Kukku, kan jag ha en skön tjolträtt? Nej, kukku. Jag ska inte ha hit. Jag ska inte. Ej. Kukku. Kukku, tjocko. Kret, tjocko, Tash do me thonë e po që fitoj Tina, unë ka shtime kesh që s'ku mujt mo, nuk ku mujt, absolutisht s'ku mujt, u bo qo këtu ja krejt po s'ku gojtve. Njo me njo po që ku më fitove, me ndëzë që fitove në herë. Tash të vjen rundi final. Na gjithë kush ka me knu ka një kom, edhe a tjetër du të në ditë qëfar kom e beknojna. Edhe kja dam do me thonë, vendos kush ka fitu. Here's the hand, he's going to the sky and I see ya. Nessa done a hand. The same time, zanin, zanin, zanin. E di qaj ka gënën po e ka marru qëve. Ajo, e Tuna. Ha? Ka se, yes. E dhe Tuna. Dhe të sërëna, këj harë edhe Gjuna. Tuna. Që ka arni ka? Ti që se vjen kështë e kënën? Ti që ka arni ka? Që zdi sovjetu shkjo, zdi që ka? Tuna. Rasnjani, stiti, rasnjani, njani, njani. Ka zënë, yes. Edhe Tuna, ndetë se sa ëna, këtë hartë edhe Gjuna. Ja Tuna, apë nuk e di që ko e janë? Da në kam në këtë din? E di. A, da në si e këtë din? Gjysë të një më këtë. Hajtë që ka, ha? Unë e kom... Zërgë, a, i, i, ka, i, da, është një zakë që që... Që ko e më na? Që, është një zakë që që e të zjarët, shka nartë, kështë. Do më thonë pjallo t'ines një gjys pike që ka dit pra fërstisht cilën kom pëknoj, kush pëknon, edhe pse janë nëse ka dit gjys pike mjafton. E ta shë ka t'ine rendin më bom unë një, që e di fitoj, që se di hupi. A i goti? Zdi që që njësë. Zdi që që njësë, oke. Jo hësi, a gjësë i hëfi, ju naj, like ta e në të ndesë. Ah, shumë zash në ki po. Mas po i nuk është kom këshqip, po s'ko lidhje. You and I, you and I, we like diamonds in the sky. Rihanna, diamond. Me ko e në konga. As më mitë e monjo, që se përmen, endë në muzikës në konga që. A petë o më thonë kjo. Me që dhe me ko monja.
Nej, vi ska med fitote, så jag kan vara kommen. Ah, på det på. Anne? Anne, okej. Okej. Där ska vi sko njerës në komente, që akim e boti për mu. Na, për të komu. A, për të komu. Sa fitusat? A, fitove me uj? Po. Edhe të atasht në gjys pike? Dhe të shtufë normal, një pik me alon. Po s'ka det. Si smut, më falj. Okej, okay, bro. Kaske me këtë video, i qëllo i ka pëqy. Qiu ka pëqy, Tina? Vez në zilen. Shkune. Po është një koment. Bone like, abonona. Shpërndoni gjithka ku t'kini rrjetet sociale, gjithka fot në falimderit qëmë që këni këqy, shoju ka pëqy video, që ju ka pëqy, që kjo një krejt. Bravo.